në fakt, sa I përket indeksimit të pensioneve, është pikërisht inflacioni I shportës, ai që merret parasysh. Një nga diskutimet që ne kemi patur është nëse do duhet të trajtohet në të njëjtin format, pra që të merret I njëjti inflacion për të gjithë gamën e pensioneve, apo do duhet të merret në bazë të një niveli të caktuar dhe pastaj të shpërndahet në pjesën tjetër. Është një diskutim që e kemi me Bankën Botërore, ashtu siç kemi hapur një sër temash lidhur me pensionet, qoftë ato që lidhen me rezidencën ose jo rezidencën, qoftë ato që lidhen me kompensimet e energjisë, të ushqimeve apo të shpenzimeve të tjera, qoftë ato që lidhen me moshën dhe me projeksionet që është bërë nga reforma e vitit 2014-15, qoftë diskutimet që lidhen me pensionet suplementare, pra ne jemi një moment që mendojmë që 10 vjet pas ndërhyrjes që u bën në vitin 2014-15 lidhur me pensionet, të ketë një rishikim të dytë të qasjes reformuese, që të marë parasysh tani edhe zhvillime që lidhen qoftë me demografinë, qoftë me jetëgjatësinë, qoftë me raportin kontribues përfitues, në mënyrë që të reflektohet si në qëndrueshmëri të skemës, ashtu edhe në një shpërndarje sa më të drejtë të mbështetjes për këtë shtres të shoqërisë. Sa I përket reformës pagave dhe anti-informalitetit, si që përmanda, ne kemi një strategji afatmesme të të ardhurave, pra një dokument që është në diskutim të theluar me Fondin Monetar Ndërkombëtar, I cili ka dy shtylla. Njëra shtyllë është politika fiskale, pra masat e politikës, pjesa tjetër janë masat e administrimit. Ne besojmë që ka nevojë që në administrim fiskal ne të avancojmë së pari digitalizim, së dyti përdorim teknologjie, së treti përdorim më të thelluar të faktorëve të riskut, pra të kalojmë në një administratë më inteligjente dhe që kryqëzon informacionin. Siç ka eksperjenca nga vendet tjera, dhe besojmë që duke kryqëzuar informacionin, sepse kemi tashmë një sistem fiskalizimi, kemi një sistem tatime, kemi doganat, duke kryqëzuar informacionin që vjen nga një sër sistemesh, mund të arrijet në rezultate të mira dhe të targetuara sa I përket riskut. Investime strategjike në dinin time ka një propozim deputeti në parlament për të bërë disa ndryshime që lidhen edhe me nivelin e atyre që konsiderohen investime strategjike, edhe me disa aspekte operacionale të ligjit dhe edhe me shtyrjen e afatit. Kanë. Edhe unë kam disa pyetje. Pyetja parë lidhet me viti e kaluar ka qenë gjithashtu viti I superlekut, çka ka sjell humbje për eksportuesit dhe nuk e referohem këtu vetëm fasonëve, por të gjithë industrisë. Për te I kërkesave të tyre duket se nuk ka pasur asnjë reagim nga ana e qeverisë. A është treguar qeveria e pandjeshme ndaj tyre dhe a planifikon të marrë masa mbështetëse për ta kapërcyer këtë situatë? E dyta, është hedhur për konsultim projekt ligji për sigurimin e detyrueshëm të banesave. Ju vetë keni dhënë disa detaje gjatë vitit kaluar, ndërkohë që pritet të miratohet dhe të hyjë në fuqi gjatë këtij viti. A mund të na thoni detaje më shumë se sa do të jetë primi bazik që do të paguajnë qytetarët shqiptar për sigurimin e detyrueshëm të banesave? Dhe së fundmi, kur flisni për vlerësim të shtyllave të mbrojtjes sociale, a e përfshin ky vlerësim edhe vendosje në një minimum jetik në vend? Shumë faleminderit.
Faleminderit juve. Po i marr me radhë. Forcimi I lekut është reflektim I forcimit ekonomisë. Nëse, si që përmanda, ne kemi vetëm në 9 mujor 3.2 miliard euro flukse hyrse nga turizmi, sigurisht që kjo ndikon pastaj në forcimin e monedhës vendase. Ashtu siç ka dhe një sër fluksesh të tjera, të cilat në përmjet edhe forcimit e ekonomisë shprehen në forcim të monedhës vendase. Sa I përket eksportuesve, nuk është vetëm kjo arsyeja. Mani parasysh që ne jemi një ekonomi e hapur, e ndjeshme si ekonomi ndaj zhvillimeve të partnerve tanë tregtar, veçanërisht në Eurozonë, e ndjeshme ndaj zhvillimeve geopolitike, dhe ka një sër ndikimesh që kanë dhënë efekt në ata sektor. Nga ana tjetër, unë besoj që duhet mbajtur parasysh edhe që siç ka treguar historia e vendeve tjera, në momentin që ne kemi një evoluim në zhvillim ekonomik, ndodh edhe një ristrukturim I sektorëve në ekonomi. Nga sektor përgjithsisht me low added value, pra me vlerë të ulët të shtuar, edhe me paga relativisht ulta, pra që shfrytëzojnë krahun e lirë të punës, në një zhvendosje drejt sektorve me vlerë më të lartë të shtuar, me paga më të larta që reflektojnë edhe zhvillimin e ekonomisë. Ky mund të jetë transformim I shpejt apo më I ngadalt dhe sigurisht që në momentet e para apo vazhduse do të duhet të ketë ndjeshmëri dhe ne e kemi këtë ndjeshmëri, po ju them një aspekt për shembull që gjatë vitit të kaluar ka pasur një program për subvencionimin e rritjes së pagës minimale nga ato paga që ishin në nivelin e pagës minimale, në nivelin e pagës minimale, ka I cili kanë përfituar mbi 100.000 punonjës. Por, duhet mbajtur parasysh që çdo sektor I është nën forcat konkuruese të tregut apo të tregjeve, sa më shumë ne I afrohemi BE-s dhe tregu ynë hapet, aq më shumë këto forca do të jenë prezente dhe sa më shumë që ristrukturohen edhe sektorët kryesorë të ekonomisë, zhvendoset edhe forca e punës. Pra për shembull, nëse do vi momenti dhe mund të jetë duke ardhur momenti që të kalojnë të rinjt nga call centra në turizëm, kjo është në këtë moment ekonomik ku ndodhemi ne, ndoshta e shëndetshme edhe për sektorët edhe për ekonomin. Kemi pasur disa takime me eksportuesit, do të kemi edhe një takim të gjerë javën e ardhshme, ka një sër kërkesa tyre, jemi në dialog për të akomoduar sa të mundemi një pjesë të tyre, por gjithmonë me fokusin që është edhe në fokusin e tyre të një transformimi të sektorit, sepse mundet që edhe vetë sektorit kaloi nga një sektor me punë porositësi, një sektor që bën ciklin e mbyllur dhe prodhon më me vlerë të shtuar. Sigurimi detyrueshëm I banesave. Po, ligji është në diskutim. Kemi një analizë të Bankës Botërore, me të cilët punojmë kushtësisht. Sa I përket primit, është në diskutim nëse do të jetë një prim bazik I unifikuar për të gjithë vendin, apo do të jetë një prim bazik I ndarë në 2 apo 4 zona të vendit, të cilat reflektojnë nga njëra anë riskun sismik, dhe nga ana tjetër dhe vlerën e banesave, sepse në momentin që paguhet primi I sigurimit,
ka një ndërlidhje edhe me vlerën maksimale të sigurimit, që sigurisht do të jetë edhe ajo e limituar, por ky është diskutimi aktual sa I përket primit. Besoj që brenda 3 mujorit parë të vitit ne do të kemi një draft të konsoliduar që do ta ndajmë edhe për diskutim dhe konsultim publik. Kur them shtyllat e mbrojtjes sociale, I kam parasysh të gjitha shtyllat e mbrojtjes sociale, të cilat përfshijnë që nga pensionet, ndihma ekonomike, projekt, shtyllat e nxitjes së punësimit dhe programet e asistencës sociale. Të gjitha këto janë në diskutim, edhe për shkak se, siç edhe ju e përmendët, jo vetëm pjesa sociale, po pjesa e kapitalit njerëzor në vend, ka nevoj që të adresohet tani në një optik të re. Minimumi etik është një koncept që I nivelit të zhvillimit ekonomik të një vendi, të shpenzimeve, por edhe të mundësive. Diskutimi që ne po bëjmë lidhet pikërisht me vlerësimin e të gjithë këtyre komponentëve për të parë pastaj nga njëra anë përshtatshmërinë e skemave mbrojtje sociale që ne kemi, por edhe efektivitetin dhe ndërlidhjen e tyre. Pra nga njëra anë të shohim që sa efektive është ndihma ekonomike që ne japim, por edhe sa efektive është programet që ne kemi për riaftësimin e atyre që janë ndihmë ekonomike dhe pastaj vendosin e tyre në tregun e punës. Dhe ndërlidhjen e këtyre segmenteve. Si që thash, po punojmë edhe për këtë ngushësisht me bankën botërore dhe do t'i pa tjetër që rezultatet e kësaj analizit dhe të qëndrimeve do t'i bëjmë prezente dhe do t'i hapim edhe në forume më të gjera diskutimi.